Kampion i Kosovës në bodybuilding, Flamur Grabovsi, do të përfaqësoj Kosovën në kampionatin botëror që do të mbahet nga 2 nëntori deri më 7 nëntor në Spanjë. Kjo është hera parë që Kosova do të jetë pjesëmarrëse në një gardë të tillë, që këtë vit do të përfaqësohet me simbole shtetërore nga bodybuilderi Gjilanas. Federata Botërore e Bodybuildingit do të organizojë këtë garë për herë të 70, kurse pjesëmarrës do të jenë kampionët dhe sportistët më të dalluar nga të gjitha vendet e botës. Kampioni Kosovës në bodybuilding Flamur Grabovsi ka thënë se për sportistin është gjithmonë nder dhe privilegj ta përfaqësoj vendin e tij në gara ndërkombëtare, e sidomos të jetë i pari dhe i vetmi që e përfaqëson atë në një vend që nuk e njeh as pavarësinë e Kosovës. Është privilegj më i madh që i jepet sportistit në prezantu vendin, pa më pas si sport, nuk marr pjesë. Jam shumë i fokusuar dhe jam koncentruar shumë në vendin. Kom qef, ashtu edhe kom dëshirë që t'i bëj gjithë të lumtur me këtë fakti që me fitoren time dhe shpresoj një ndër motivimi jam presor që është mungrit të muri Kosovë në një vend ku është një orë që shtet. Ajo është një mesaj shumë i madhë në vajra jo ose sportist, se na dimi që sport është ambasadorin e mirë një vend. Që motivimi më i madhe që unë vjen gjatë ushtrimeve është vetëm më gjithë për muri unë me një ratë, dhe më thosë nga përkronë, nuk në njëtë, e kështë më ratë. Ushtrimet dhe regjimi strekt i kësaj gare ka filluar tash e një kohë dhe me optimizëm, përfaqësuesi i Kosovës, Flamur Grabovsi, ka thënë se gjithçka është gati edhe do të përpiqet që ta përfaqësoj Kosovën denjësisht e të sjellë medalje. Gara e botërorit është diku një muaj gjysë afër kampionatit Kosovës që marrë, edhe diku regjimi ka filluar që 7 muaj, kështu që prej Kosovës që ka vazhduar dhe ritmin e njëjtë në normal. Jam shumë optimist që do të dalë kësaj herë, se prerafitin të në shumë mirë, i kam shyra e kuprejnë të tashtë vish 2015-2014 që i kanë qenë, kanë diçka shumë, ma shumë se njëjtë në Kosovë, e së do mas në këtë kategori jam i fokusuar shumë, dhe shpresoj që do të dalë. Bodybuilderi kulminant dhe kampioni i këtij sporti ushtron me orë të tëra gjatë ditës edhe mundohet që her pas here përvojën e tij ta ndaj edhe me gjeneratat e reja në këtë sport. Sipas tij, ky sport është i mirë së ardhur në vendin tonë dhe duhet marrë më seriozisht me të si bilderët e rinj, ashtu edhe trajnerët profesionistë të këtij sporti. Tashmë me pranimin e shtetit me të drejta të plota në asociacionin ndërkombëtare, kampioni Gjilanas ka thënë se duhet të rritet interesimi për këtë sport individual dhe të ketë motiv e përkushtim tek të rinj, që sipas tij miren shumë pak me aktivitete fizike. Me thirrje dhe mendje pak të rinjit tonë dhe me dhënë një mesazh që bodybuilding-i fitnessi është një sport si gjithë tjerë, si futbolli, basketbolli, do të thonë edhe kjo e patë në cilëve. Mesazhi jam i shkon më i mirë, i shpresoj që të kamelon gjurë të rinja jonë, që më kujtë shumë shumë sport, si do mos edhe fitnessi dhe sportet tjera, po marrë para të shumë të në tyre, edhe se e kumë pa shumë një titurin e rative, do më thonë që është shumë janë qasje në internet, shumë qasje në Facebook, shumë qasje elektronike, lojra, PlayStation, si gjana që është a jupin 4-4 orë, dhe do më thonë edhe që ka mund të këtë dhe mosha që janë të ne nuk mund të nuk thonë. Sporti, asë të sporti nuk është i dosho, unë e menoj që t'ja dalë i kësaj gare edhe t'i frumizoj pak të rinjën tonë që më mirë më shumë aktivitetet sportive se është e dëmshme për t'i shoshë shka njerë shumë pasaqë. Nën motën flamuri jo në Spanjë, rrugtimi drejt botrorit u mundësua nga Federata e Bodybuildingit të Kosovës, Komuna e Gjilanit dhe disa biznese private nga Gjilani.